Qa ja? Po ja, ja, ja sheshi, ja po mejdani, ja dhe çelo, kapedani. Ku na qeka ky kapedan, ose këtu, tamam, burra që vetëm merren me graka, s'ka në kapedan të motë. Ne këtë muhabet nga jashtë. Kur kujtova më Unë nga jashtë të kam përmend vetëm, se kam thënë kujdes si kthehesh me mua, Kujdes si kthehesh dhe më flet mua, thash, se kemi njerëz përbashkët që na njohin dhe është turp si do të shohim për këtë gjë. Kaq, kaq, iku. Ka shumë gjëra më larg se turpi. Ja, ja. E kupton apo? Iku tash, iku. Kështu që stopoje këtu këtë muhabet. Unë ta stopoj? Unë e stopova. Ku, si? Si? Si e stopove, si? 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 Me këshilla apo me qëndrim? Si? Me këshilla apo me qëndrim? Si me këshilla apo me qëndrim? A, po tashi, ç'të them? Po zotri, e stopova muhabetin nga jashtë, e lash këtu, zë se s'ka ndodhur gjë, s'ka thënë gjë, se the dhe një fjalë vi te shtëpia. Jo, nuk thash. Po, po. Po, po, për çfarë the vi te shtëpia, për çfarë? Kur thash unë, ju nxjerr nga shtëpia, vi te shtëpia. Jo, te ku shtëpi? Dëgjo, dëgjo, dëgjo. Ja, se ky është problemi jot, që ti dëgjon duke ikë dhe i kthen si do ti. Nga shtëpia jote thash unë? Nga shtëpia jote po të pyes. Nëse ke thënë kështu atë kërkoj ju falje. A vazhdo pra, a pa ti, o a vesh jo, nëse ke thënë kështu kam te shtëpia jote. Nga shtëpia jote kam çu te shtëpia. Nëse ke thënë kështu. Të pyeta nga shtëpia jote. Fal mua. Se mund të nxjerrësh dhe nga shtëpia jote fjalë. Fal mua. Unë vi te po shtëpia jote. Pse do të vish te shtëpia ime që të nxjerr ty nga shtëpia ime? Kush thotë vllai tani ti, pse do të nxjerr mua nga shtëpia?